Zbardhet dëshmia e Ervis Kurtaj, i cili u plagos së bashku me babain e tij Rakip Kurtaj në sallën e gjyqit nga Elvis Shkambi dhe ku mbeti i vrarë gjyqtari Astrid Kalaja. Ervis Kurtaj palë në procesin gjyqësor që shqyrtohej nga magjistrati i Kalaja, ka rrëfyer para hetuesve se ngjarja ndodhi krejt papritur, e ndërsa sapo dëgjoi kricmat, tentoi të largohet me babain e tij, por u kapën nga plumbat në korridor. Kur gjyqtari Astrid Kalaja mori vendim që ishte në favorin ton, në ato moment është çuar nga karrigja Elvisi dhe i është afruar duke qelluar disa herë me armë zjarri. Në dukje ishte armë e vogël, por sa dëgjova krismat, kapa babain tim nga dora dhe nisëm të largoheshim drejt korridorit, ku sapo kam kaluar derën e sallës. Elvisi u kthye duke qelluar drejt nesh. Babë, bir, Rakip dhe Ervis Kurtaj qëndruan më pak se 24 orë në spitalin e traumës pas ngjarjes, pasi fatmirësisht plagët ishin sipërfaqësore dhe nuk u prekën organet jetike të tyre. Ndërkohë syri televizion u interesua pranë grupit hetimor për të mësuar nëse Elvis Shkambi kishte dhënë motiv për ngjarjen apo deklarime rreth saj, dhe deri më tani mësohet se ka shfrytzuar të drejtën për të mos dhënë deklarime. Pritet që të njëjtën e 9 tetorit Elvis Shkambi, bashkë me xhaxhain e tij John Shkambi, që akuzohet për bashkëpunim në vrasje dhe punonjësin e sigurisë së gjykatës së apelit Banush Koxhaj, të dalin para gjykatës së Tiranës që të njihen me masat e sigurisë. Policia tha se Koxhaj neglizhoi kontrollin e qytetarëve që u futën në gjykatë, përfshirë autorin, ndonse detektori reagoi duke treguar rrezik në momentin që Elvis Shkambi u fut në ambientet e gjykatës.